Okej, okay, përshëndetje krejt dhe mirë se ardhët të një video tjetër. Nuk kam me kohë në reaction, po do shta mi u thonë se... Tu mi u thonë... One video tjema që jom të i bo 1080p me 60fps nuk o mi bo ma. Oshtë arsyja se po bojnë shumë a shumë drit. E po është për një youtuberi shqiptar shqiptojnë staliaj. E po është edhe ja bëni tha, ju kësha lu tha me 60fps o shkatë bëni rekord. Me qatë FPS fa me postu tha YouTube. Mos mi arrit FPS-in aty në editim, për shembol e ki 25 FPS për shembol një apo 60, se nuk po bëjke. E kështu që ta shtit me qëfar FPS-i ko me bo one rekord në kompjuter, në telefon dhe në tablet. Me qatë kualitet do me thonë veç editoj me qatë kualitet edhe e postoj në YouTube me qatë kualitet. Do me thonë nuk kam u konë mo 1080p gjatë FPS, nashta na i herë kur të bëjë rekord me 1080p gjatë FPS, qatëhere e bëj gjatë FPS edhe një ditim. Kështu që gjatë FPS nuk mujnë me bo rekordu në kompjuter, se ka njësën shumë u likështu kompjuteri jem. Nuk o ka e qënë 1080p gjatë FPS me bo rekord mo. Kështu që shkon të përshembol, je do me thonë, muja ka njësën e kumë vrejt se sërë që përboj 1080p gjatë FPS rekordin kur pekshyri videon 1080p gjatë FPS mi thash, kur pekshyri videon po bën lag djem. Edhe që ta shtim të bo rekord me 1080p 30 FPS me qatë kualitet ku me pustu një tube. Ok, veç të thash që të regoj e kemi edhe Premiere Pro-in edhe Adobe Photoshop-in. Ku me Premiere kena me bo disa efekte se i kumë supi që ati Shqipdon sa lihaj. Nëse jetë e po këtë video Shqipdon, faleminderit shumë bro. Jom të mësu shumë efekte mi bo me Adobe Premiere Pro. Faleminderit shumë. Edhe kështu që shihem videon tjetër. Tung tung kaloni.